Zotja Lezi, e komentojme dhe bashkë të grafik 26.7% e qytetarve, shprejnë se nuk kanë mundësit kërse në energi elektrike. Qëfar do të tot kjo për këtë kategori qytetarës? Atër, pjesa e asaj që tha dhe kolegu Dulevic që uh, qytetarët janë në maksimumin e asaj që quatë kursim, sepse vetë natyra e qytetarëve shqiptarë është që të kursinë sa më shumë, me qenë se kostot e energjisë elektrike janë, janë gogjatë larta për bugjetin familjar që ato kanë. Kështu që uh, alternativ tjetër për realizimin e kushteve që duen që janë të domozdoshme për atër, nuk ka pjesa e ngrojes me gaz ose me format të tjera, dhe më thanë janë shumë në përqindje shumë tullet, kështu që është pjesa bazë për gjitha nevojat e një familje, është energia elektrike. Ndaj dhe shpreja saj që uh, mund kursejnë 5% ose 10% faturës, edhe kjo është një përqindje, një përqindje godja e, e ullët e konsumit. Dhe më thënë, qytetarë qiptarë e logarisin energjin e elektrike vetëm për nevojat bazike të familjeve të tyre.